50 gram lënd eksplozive ka qenë sesia e vendosur në mjetin e kreot degës së rithemelimit në vaun e Dejës. Ky është konkluzioni i arritur nga forcat e Gjenjo pas eksperimentimet të mjetit. Por për më shumë detaje, rreth ekspertizës deri tanishme dhe nëse ka enda apo jo të dyshuar për këtë ngjarje të ndodhur në orët e para të mëngjesit të dieshëm, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Todor Gjenga. Todor, përshëndetje. Të cilat janë detajet e zbuluara nga ngjarja e dieshme? Dhe Esmeralda, duhet të thënë që nga ekspertiza e forcave Gjenjo, duhet të thënë që të paktën dyshohet të kenë qenë rreth 50 gram tritol të vendosur në pjesën e përparme të makinës shtetasit Bernard Ndreca në anën e pasagjerit dhe dyshohet që shpërthimi të ketë qenë i telekomanduar. Paktën këto janë dyshimet paraprake të policisë së shtetit se takon ngjarjes së dieshme të ndodhur në bashkinë Vau të Dezës në prag të nisjes së fushatës zgjedhore. Në fakt duhet të thënë ka pasur edhe persona të shoqëruar në komisariatin e Vau të Dezës, janë 6-7 persona të cilët janë marrë në cilësinë e dëshmitarë që mund të kenë djeni sa i takon ngjarjes së dieshme, por pas marrjes së deklaratave të tyre, këto shtetas janë lënë të lirë dhe po vijnë hetimet dhe deri më tani nuk ka asnjë emër të dyshuar si autor të dyshuar të kësaj ngjarje. Nga sa kemi mundur të shohim edhe nga kamerat e sigurisë ditën e djeshme, është mësuar më shumë edhe sa i takon dinamikës së ngjarjes, ku duhet të thënë që në kamera shihet në qartë dy persona të cilët në orët e natës afrohen dhe vendosin lëndën plasëse në pjesën e përparme të automjetit në krahun e pasagjerit dhe më pas largohen përmes një shtegu në një nga gardhet përreth shtëpisë së Bernard Ndrecës. Duhet të thënë që terreni është shumë favorizues për atentatorët të cilët shumë pak metra nga banesa kanë dhe rrugën kryesore që të shpije në drejtim të Lezhës apo në drejtim të qytetit të Shkodrës. Por gjithashtu ka dhe shumë rrugë të tjera dytësore të cilat i krijojnë mundësinë për të ikur dhe për të mos u pikasur nga forcat e policisë. Në fakt, banesa ku ne kemi raportuar ditën e djeshme është një zonë të ngritur në zonën e Paçramit dhe ka shumë pak banesa të tjera për rreth dhe nga sa kemi komunikuar edhe me fqinjet të cilët kryesisht janë të afërm disa brez të afër me lidhje gjaku, pra me familjen Ndreca, ato ende nuk kanë se kanë dhënë një pistë të re hetimi, apo mund të jenë shprehur se zoti Ndreca ka pasur konflikte, apo gjërat e tjera që mund të kenë policia shpije, ka të dyshuar bërë që të jetë dhe pre e atentatit. Derm tani Esmeralda, në fakt e vetëmja pistë hetimi që po hetohet nga policia është ajo e atentatit për shkak të bindjeve politike apo të kërcënimeve për shkak bindjeve politike. Pasi edhe nga deklarimet e familjare, por dhe nga deklarimet e vetë zoti Ndreca nuk ka patur asnjë konflikt apo detaj që mund të ketë shkaktuar këtë atentat në hyrje të banesës së tij. As konflikte për çështje politike që mund të kenë sjell më pas këtë reagim? Paktën nga ajo çfarë kemi mësuar ditën e djeshme dhe nga vetë deklaratat e tyre, ato gishtin e drejtuan nga politika, por pa thënë emra apo subjekte politike. Ato kanë thënë që është pak fushate dhe në fakt retorikat kanë qenë më shumë politike se sa konkrete për të akuzuar një palë për implikim të mundshëm në këtë atentat. Por mbetet për të parë, siç e thash dhe pak më parë, të vetme pistë hetimi që po hetohet nga policia në fakt, është ajo për shkak të kërcënime që mund të kenë lidhje me fushatën elektorale dhe nuk ka asnjë pistë tjetër hetimi për momentin të konflikteve apo të gjërave të tjera që mund të jenë larje hesapesh apo diçka tjetër. Vau i Dejës ka qenë gjithmonë një pikë e nxehtë në fushata elektorale. Të paktën që nga viti 2000 që unë i mbaj mend, gjithmonë ka qenë gati në shpërthim.
Shtë shumë e vërtet, Esmeralda, dhe duhet të kësuar që këtë vit, gara duket që do tjetë edhe më fort, duke marë parasysh se Vau Ideas është e vetëmja bashki në veri të vëndit, e cila do të ketë 3 kandidat dhe jo 2 kandidat, si në pjesën më të madhe të bashkive, bëhet fjalë edhe për një kandidat të nxehtë nga përdyja zyrtare, që bëhet fjalë për Klementina Drinin, e cila edhe jo ka synimet e veta të qarta për të garuar dhejësisht për balë kandidatit të Partisë Socialiste Kristian Shkelit, por dhe të koalicionit bashkë fitojmë që është Zoti Zefila. Mos harrojmë që Zoti Hila ka lënë mandatin e deputetit për të rikthyer sërish për kandiduar për kreun e komunës së Vau të Dejës, ku duhet thënë që në vitin 2019 ky fundit u shkarkua si krye komunar në atë kohë nga kryeministri Edi Rama, pasi u akuzua si shkaktar i dëme të shkaktuar dhe djegjes së shkollës në prag të fushatës elektorale, dhe ky i fundit u shkarkua nga detyra. Por mbetet për të parë në fakt këtë gar, pasi edhe në Vau të Dejës zgjedhjeve, është një faktor shumë i rëndësishëm deputetit. Po, duhet të në fakt që një faktor i rëndësishëm në Vau të Dejës vjen të jetë Zoti Doshi, i cili është hapur ka kandidatit të Partisë Socialiste, Zotit Kristian Shkeli, dhe kjo në fakt mund të jetë edhe zona më e nxehtë se i takon zgjedhjeve të 14 majit, pasi diferencat janë të ngushta dhe nuk e dihet se si do të ndikojë faktori edhe kandidati Partisë Demokratike në këtë zonë. E kuptoj.